Përshëndetje të dashur nxënës. Tema e mësimit, të cilën do të punojmë sot, është punimi i tingullit dhe i shkronjës f të madhe të shtypit, f të vogël të shtypit. Përqendroni vëmendjen në qendër të figurës. Çfarë shikoni në të? E zbuluat? Është flamuri ynë. Flamuri ynë kombëtar. Më i bukuri në të gjithë flamujt e botës. Ju lutem fëmijë, në mendjen tuaj, sillni fjali të bukura që kanë të bëjnë me flamurin. Nisuni nga informacionet që keni rreth ti. Jam e bindur që dhat mendime të ndryshme. Një stuhi mendimesh ka paraqitur edhe mësuesja në tabelë. I diskutojmë së bashku. Flamuri ynë është simboli i kombit. Ai është mjeti i identifikimit të çdo shqiptari kudo ku është në botë. Ky flamur vjen që nga koha e Skënderbeut. Flamuri u ngrit në 28 nëntor në vitin 1912. Këtë flamur e ngriti në Vlor Ismail Qemali, patrioti i shquar shqiptar. Flamuri ynë është kuq e zi. Fusha e kuqe që tregon sakrificën e brezave shqiptar në shekuj për liri. Shqiponja e zezë me dy krerë që tregon bashkimin e veriut me jugun. Flamuri ynë është i shtrenjtë për ne. Ashtu si kurse ne kemi prindërit tanë të shtrenjtë, të tillë kemi edhe flamurin. Dhe jo më kotë, në disa vargje të bukura të një vjershe thuhet: O flamur gjak, o flamur shkab, ty të kemi nën e bab. Flamuri është krenaria jonë. Jemi krenar për flamurin tonë. Në qendër kemi vendosur një flamur të bukur shqiptar i cili valvitet i lirë në qiellin e Shqipërisë. Poshtë ti, mësuesja ka shkruar një fjalë. Ju lutem lexojeni me vëmendje. E lexuat? Po, a lexoj edhe unë. Flamuri. Këtë fjalë mësuesja e ka shënuar pak më poshtë në etiketë. Fjalën flamuri së bashku do ta ndajmë në pjesëzat më të vogla të fjalës. Vëzhgojeni me vëmendje fjalën flamuri dhe më thoni, sa zanore ka në trup të saj kjo fjalë? I zbuluat? Besoj se po. Zanoret e fjalës flamuri janë A, U, I. Pra gjithsej, tri zanore. Sa rokëshe është fjala flamuri? Fjala flamuri është tri rokëshe, sepse ka tri zanore. Kemi thënë që fjala ka aq rokje sa ka zanore. Atje ku mbaron zanorja, mbaron edhe rokja. Le t'i lexojmë rokjet e fjalës flamurit. Rokja e parë fla është shënuar në etiketën e parë. Rokja e dytë mu është shënuar në rokjen e dytë. Rokja e tretë ri është shënuar në etiketën e tretë ri. Atëherë, ne deri tani punuam ndarjen e fjalës flamuri në rokje. Le të zbresim më tej. Nga rokja të kalojmë në pjesën më të vogël që është shkronja. Punojmë me rokjen e parë. Rokja e parë fla. Vëzhgoni dhe më thoni, prej sa shkronjash është e formuar rokja fla? I gjetët ato cilat janë? Së bashku me mësuesen, i lexojmë të ndara në etiketat përkatëse. Shkronja e parë, F. Shkronja e dytë, L. Shkronja e tretë, A. Rokja fla është e formuar nga tri shkronja. Dalemi në rokjen e dytë, Mu. Prej sa shkronjash është e formuar ajo? I zbuluam, rokja mu është e formuar nga dy shkronja.
Cilat janë ato? I kemi të shënuara në etiket, shkronja e parë, m, dhe shkronja e dytë, u. Ndalemi në rokjen e tretë, ri. Prej sa shkronjash është formuar rokja ri? Rokja ri është e formuar nga dy shkronja. Cilat janë ato? Shkronja e parë, r, dhe shkronja e dytë, i. Ju lumtë, fëmi. Jeni të aftë dhe të zotë të ndani fjallën në rokje dhe rokje në shkronja. Së bashku do të ndalemi në rokjen e parë, fla. Shkronjat e së cilës ishin f, l dhe a. Cilën prej tyre kemi mësuar deri tani? Shkronjat që kemi mësuar deri tani janë l dhe a. Cila shkronja e re që po e mësojmë sot? Është shkronja e parë f. Dhe mësuesja u a ka identifikuar me ngjyrën e kuqe. Kjo është shkronja e re të cilën po studiojmë ne sot. Shkronja f e vogël e shtypit. Në etiketën më poshtë, mësuesja ka shënuar dy format e paraqitjes së shkronjës f të madhe të shtypit dhe shkronjës f të vogël të shtypit. Ju lutem, vëzhgojni me kujdes formën e tyre. Në fillim, shohim shkronjën f, e cila është e formuar nga një vij e drejtë, pingule, nga një vij në krye horizontale, dhe një vij në mes për sëri horizontale. Me këndja son kjo shkronjë. Kujtojeni pak? Ajo në gjason me shkronjën e të madhe të shtypit. Po kundrash ndryshojnë nga njëra tjetra? Ato ndryshojnë sepse shkronja e ka në fund dhe një vij të tretë. Ndalemi ke shkronja f e vogël e shtypit. Shohim formën e saj. Në krye ka një vij të lakuar, mëtej vazhdon me një vij të drejtë. Në mes të saj ndodhet një vij e vogël horizontale. Kjo është shkronja f e vogël e shtypit. Me kë ngjason kjo shkronjë? E gjetët? Ajo ngjason me shkronjën t të vogël të shtypit. Por ndryshojnë nga njëra tjetra. Apo jo? Ngjasojnë sepse kanë një vij në mes, ndërsa ndryshimi është tek forma e lakuar. Shkronja f e vogël e shtypit e ka formën e lakuar në krye, ndërsa shkronja t e vogël e shtypit e ka formën e lakuar në fund. Shkronjën f të madhe të shtypit dhe shkronjën f të vogël të shtypit kërkojmë ta shqiptojmë bashkë për të ditur tingullin që ajo ka. Jemi gati? E shqiptojmë mësuesen? F. Edhe njëherë? F. Edhe njëherë? F. Çfarë tingulli ka kjo shkronjë? Ka tingull me z të lartë apo ka tingull me z të ulët? Shkronja f ka tingull me z të ulët. Pse? Sepse nuk dëgjohet. Tingujt me z të ulët si i quajmë? Tingujt me z të ulët quhen bashkëtingëllore. Atëherë, shkronja f është bashkëtingëllore. Sot me mësuesen po studiojmë tingullin dhe shkronjën f të madhe të shtypit, f të vogël të shtypit, që është një bashkëtingëllore. Këtë shkronjë kaq të bukur, ne i gjejmë në pozicione të ndryshme në fjali, në fjalorin e pasur të gjuhës shqipe. Ju lutem fëmijë, mendoni fjalë me tingullin dhe shkronjën f në trup. I menduat? Besoj se po. Edhe mësuesja ka gjetur disa fjalë nga fjalori i madh i gjuhës shqipe, të cilat kanë në trupin e tyre tingullin dhe shkronjën f. Në qendër kemi vendosur tingullin dhe shkronjën f të madhe të shtypit, f të vogël të shtypit, dhe rreth tyre fjalë të cilat e kanë brenda trupit këtë shkronjë. Le të lexojmë së bashku. Fieri, një qytet i bukur shqiptar. Firza, një liqen madhështor mbi lumin Drin. Flora, emër vajze. Fationi, emër djali. Çfarë kanë në trupin e tyre këto katër fjalë?
ato kanë në fillim shkronjën f të madhe të shtypit. Ku përdor ka shkronja f e madhe të shtypit? Shkronja f e madhe e shtypit përdoret në emrat e veçant të njerëzve, vendeve e të tjerë. Le të shohim përdorimin e shkronjës f të vogël të shtypit në fjalë të ndryshme. E lexojmë. Fruta, ushqimi shëndetshëm për ne. Ku ndodhet shkronja f? Ndodhet në fillim. Trofta, një peshk i ujrave të ëmbla. Ku e ka shkronjën f? E ka në trup të saj, në mes. Fusha, një sipërfaqe toke e mbjell. Ku e ka shkronjën f? E ka në fillim. Buf, një shpend grabiqar. Shkronjën f? Ku e ka? E ka në fund. Atëherë së bashku me mësuesen, ne gjetëm dhe tham fjalë të cilat ka në trupin e tyre në pozicione të ndryshme, në fillim, në mes, ose në fund, tingullin dhe shkronjën f. Ju falenderoj fëmi, jam e bindur që ju në shtëpi tuaja keni thënë shumë bukur fjalë me tingullin dhe shkronjën f. Ato janë përhapur si cicërima të bukura rreth e rrotull. Para jush është paraqitur alfabeti i gjuhës Shqipe. Sa shkronja ka alfabeti i gjuhës Shqipe? Alfabeti ynë ka 36 shkronja. Shkronjat e alfabetit i kemi ndarë në dy grupe, të cilat janë zanore, tinguj me z të lartë, dhe bashkë tingëllore, që janë tinguj me z të ulët. Sa zanore ka gjuha Shqipe? Gjuha Shqipe ka 7 zanore. Cilat janë ato? Ato janë A, E, Ë, O, I, U, Y. Po bashkëtingëlloret? Bashkëtingëlloret janë 29 shkronjat e tjera. Duke filluar me B, C, Q, D, D. E të tjerë. Mësuesja ka qarkuar me kujdes tek alfabeti ynë vetëm shkronjat që kemi mësuar deri tani. I shqiptojmë së bashku me mësuesen, duke i parë dhe duke i shqiptuar. A, B, E, Ë, F, H, I, K, L, M, N, O, P, R, S, Sh, T, U. Nga i gjithë ky grup që kemi studiuar deri tani, njërën prej tyre mësuesja e ka veçuar duke i qarkuar me ngjyrë të kuqe. E shqiptojmë bashkë me mësuesen, F, e madhe shtypit, F, e vogël e shtypit. Pse i ka qarkuar mësuesja me të kuqe? Pikërisht për faktin se ne po i studiojmë sot. Edhe ju fëmi, në librin tuaj, qarkojeni me të kuqe, ose ngjyroseni me të kuqe, ose me ngjyrën tuaj të preferuar. Në etiket, e kam veçuar tingullin dhe shkronjën f të madhe të shtypit, f të vogël të shtypit. E shqiptojmë edhe njërë me mësusen, f e madhe e shtypit, f e vogël e shtypit. Dashur nxënës, para jush, kam paraqitur disa figura. Ju lutem, emërtoni me kujdes figurën e parë. Besoj e emërtuat. Lexoni fjalën e shënuar poshtë saj. Po ua lexon edhe mësuesja. Flaka. Sa zanore ka në trup fjala flaka? Fjala flaka ka 2 zanore. A, a. Atëherë sa rrokshe është fjala flaka? Kjo fjalë është 2 rrokshe. Vëzhgoni dhe më thoni, ku ndodhet shkronja f në fjalën flaka? Ajo ndodhet në fillim dhe ne e kemi paraqitur atë me ngjyrë të kuqe. Ju lutem fëmi, më formoni një fjali të bukur me fjalën flaka. Oh, sa do t'i doja zërat tuaj në këto momente të vinin deri ke unë. Edhe unë po ju formoj një fjali. Flaka lëshon dritë dhe nxehtësi. Vazhdojmë me figurën e radhës.
fëshkojeni me kujdes dhe emërtojeni atë. Lexoni fjalën e shënuar poshtë figurës. Po, a lexon edhe mësuesja. Fara. Sa zanore ka në trupin e saj fjala fara? Ka dy zanore. Atëherë, sa rrokshe është fjala fara? Fjala fara është dy rrokshe sepse ka dy zanore. Ku ndodhet shkronja f në këtë fjalë? Ndodhet pikërisht në fillim dhe ne e kemi shënuar me ngjyrë të kuqe. Ju lutem, formoni një fjali të bukur me fjalën fara. E formuat. Ju lumt, ju përgëzoj për fjalorin e pasur që keni. Edhe mësuesja po ju thot një fjali me fjalën fara. Nga fara lind një bimë e re. Kalojmë në figurën e radhës. Emërtojeni atë. Lexoni ju lutem fjalën që ndodhet poshtë figurës. Po a lexon edhe mësuesja. Buf. Sa zanore ka në trup? Fjala buf? Ka vetëm një zanore dhe ajo është u. Atëherë, sa rrokshe është fjala buf? Fjala buf është një rrokshe. Ku ndodhet shkronja f në këtë fjalë? Shkronja f ndodhet në fund. Ne e kemi shënuar me ngjyrën e kuqe. Ju lutem, formoni një fjali të bukur me fjalën buf. Dëgjoni edhe fjalin që do t'ju thotë mësuesja. Bufi është një shpend grabitqar i natës. Kalojmë në figurën e fundit. Emërtojeni atë. Lexoni fjalën e shënuar poshtë figurës. E lexuat? Po, a lexon edhe mësuesja. Elefant. Sa zanore ka në trup kjo fjalë? Fjala elefant ka tre zanore. E, a. Atëherë, sa rrokshe është fjala elefant? Fjala elefant është tri rrokshe, sepse ka tri zanore. Ku ndodhet shkronja f në fjalën elefant? Vëzhgojeni, ajo ndodhet në mes të fjalës. Pra, ne emërtuam figura të ndryshme me tingullin dhe shkronjën f në pozicione të ndryshme. Ju lutem, më formoni një fjali të bukur me fjalën elefant, sikur se formuam edhe për figurat e tjera. Ju lumt fëmi, edhe mësuesja do t'ju thot një fjali të bukur me fjalën elefant. Zakonisht, elefantët jetojnë 50 deri në 70 vjet. Faleminderit nxënës. Vëshkoni me kujdes figurën e paraqitur në tabelë. Në këtë figurë është dhënë një flutur. Pse pikërisht kam përzgjedhur fluturën për të punuar ushtrimin e radhës mësuesja? Dhe nuk kam marrë diçka tjetër, një insekt tjetër. Sepse flutura është fjalë që fillon me shkronjën f. Në të dy krahët e fluturës mësuesja ka shkruar rrokje. Në të majtën tuaj janë rrokjet fla, flo, fle. Në të djathën tuaj janë rrokjet ta, ka, ku. Kemi mësuar që nëse bashkojmë rrokjet me njëra tjetrën, formojmë fjalë. Kalojmë në një njësi më të madhe. Atëherë provojmë së bashku. Le të lidhim rrokjet e shtyllës së parë me rrokjet e shtyllës së dytë dhe të zbulojmë çfarë fjalësh janë fshehur ato. Përderisa kemi dy rrokje, sa rrokshe do të jetë fjala? Fjala e re e formuar do të jetë dy rrokshe. Si do t'i lidhim ato? Shembullin e parë po ua bën mësuesja. Rrokja e parë është fla. Provojmë ta bashkojmë me rrokjet e tjera. Fla, ta. Fjala nuk ka kuptim. Provojmë me rrokjen e dytë. Fla, ka. Po, na u formua fjala flaka. Me vija të ndërprera mësuesja ka dhënë drejtimin e shigjetës nga rrokja fla tek rrokja ka dhe kështu formua fjalën flaka. Po ju le pa kohë të mendojeni për të formuar dy fjalë me dy rrokjet e tjera. I formuat? Besoj se po. Atëherë, cilat janë fjalët që sapo formuat ju? Me rrokjen flo.
mund të formojmë dy fjalë. Ndoshta dikush ka gjetur një ose asnjë, mos u shqetësoni. Por këtë jemi për të mësuar. Dija nuk ka fund. Së bashku, çdo ditë e më tepër do të forcohemi, do fjetojmë shprehi dhe do të bëhemi edhe më të ditur. Flota. Po, është një fjalë. Flota detare. Floka. Jo. Nuk formohet fjalë se nuk ka kuptim. Floku. Po. Vazhdojmë me rrokjen fle për të zbuluar fjalën që mund të formohet me këtë rrokje. I provojmë me radhë. Fleta. Po. Formohet fjala e parë. Fleka. Jo. Nuk mund të formojmë. Fleku. Jo. As kjo nuk formohet fjalë sepse nuk ka kuptim. Fjalët që formuam ne ishin flaka, flota, floku, fleta. Faleminderit fëmijë. Hidhemi me një ushtrim tjetër përsëri me bashkimin e rrokjeve për të formuar fjalë për të një vështirësie pak më të madhe. Mos u tremni. Kur themi vështirësi, mos mendoni çfarë do të bëhet. Absolutisht asgjë. Sepse mësuesja ju ka dhënë tre flamuj në të cilët duhet të kemi rrokje për t'i formuar së bashku në një fjalë të vetme. Nga tre rrokjet që formojnë fjalën, njëra mungon. Mësuesja ka dhënë rrokjen e parë, fla, dhe rrokjen e tretë, ri. Rrokja e mesit mungon. Mendoni pak, fëmijë, cila rrokje mund të vendoset këtu për të formuar një fjalë? E zbuluat? Po undimoj edhe unë. Nëse në mes ne vendosim rrokjen mu, na formohet fjala tri rrokshe, fla, mu, ri. E shqiptojmë fjalë të plot pa rrokje, flamuri. Kalojmë në shembullin e dytë. Përsëri është e njëjta ecuri si më lartë. Ju kam dhënë rrokjen e parë fle dhe rrokjen e fundit re. Na mungon rrokja e dytë. Mendoni. Cilën rrokje mund të vendosim atje për të formuar një fjalë tri rrokshe? E zbuluat? Po undimon edhe mësuesja dhe besoj jemi bashk në të njëjtin mendim. Në mes duhet rrokja to. Po ti bashkojmë të treja, fle, to, re, formohet fjala fletore. Kini kujdes, gjatë leximit mundohuni të mos lexoni me rrokje, por fjala të lexohet shpejt, e plot dhe e sakt. Hidhemi në shembullin e fundit. Në këtë rast, mësuesja ka shënuar rrokjen e parë dhe rrokjen e dytë. Na mungon rrokja e tretë. Flu, tu, rrokja e tretë mungon. Zbulojeni ju lutem. E gjetët? E punojmë së bashku. Në rrokjen e tretë duhet vendosur rrokja ra. Kur i bashkojmë së bashku, do të na formohet fjala flu tu ra. E shqiptojmë të plot, jo të rrokjezuar, flutura. Në rastin e parë ne formuam fjalë dy rrokshe, në rastin e dytë formuam fjalë tri rrokshe. Kush na ndihmonte për të përcaktuar numrin e rrokjeve në fjalë? Na ndihmonin zanoret. Atëherë, fjala ka aq rrokje sa ka zanore. Faleminderit nxënës të dashur. Ju përgëzoj për durimin tuaj. Në qendër kemi vendosur flamurin ton. Flamurin ton kuqezi. E përmendëm edhe më lart kur dham një stuhi mendimesh për flamurin, se ai kishte një datë të shënuar të tijën, e cila festohet me madhështi nga shqiptarët kudo. Dhe kjo datë e rëndësishme e flamurit shqiptar është 28 nëntori. Pasi në vitin 1912, në 28 nëntor, patrioti i shquar Ismail Qemali shpalli Shqipërinë shtet të pavarur dhe ngriti flamurin kuqezi lart në qiellin shqiptar. Nga ajo ditë dhe deri më sot, ne festojmë për herë me madhështi festën e flamurit. Kur është festa e flamurit? Festa e flamurit është më 28 nëntor.
këtë fjali e kemi të shënuar poshtë figurës. E lexojmë fjalin së bashku me mësuesen. Festa e flamurit është më 28 nëntor. Kjo fjali, për çfarë na tregon? Kjo fjali na tregon për datën kur është festa e flamurit. Fjalit të cilat na tregojnë diçka, çfarë marrin në fund? Ato marrin në fund pik. Fjalit me të cilat tregojnë përfundojnë me pik. Ju lutem fëmijë, në këtë fjali, më vëzhgoni me kujdes dhe më zbuloni vetëm fjalët që kanë në trupin e tyre tingullin dhe shkronjën f. I gjetët? Besoj se po. Fjala e parë është festa. Fjala e dytë është flamurit. E ndajmë në rrokje fjalën festa. Sa zanore ka në trup? Kjo fjalë ka dy zanore. E, a, atëherë fjala festa është fjalë dy rrokshe. Festa. Mësuesja u ka shënuar me ngjyrë të gjelbër të ndarë në rrokje këtë fjalë. Ku ndodhet shkronja f? Shkronja f ndodhet në fillim. Ndalimi tek fjala e dytë, flamurit. Sa zanore ka kjo fjalë? Kjo fjalë ka tri zanore. A, u, i. Atëherë, fjala flamurit është fjalë tri rrokshe. Mësuesja u ka ndarë poshtë në rrokje. Fla, mu, ri. Dhe kam shënuar me ngjyrë të kuqe siç është vetë flamuri. Vëzhgoni me kujdes fjalën festa tek fjalia dhe fjalën festa që ka shënuar mësuesja. Vëreni diçka ndryshe në të shkruarin e saj? Besoj e zbuluat. Lart e kemi të shkruar me shkronjën f të madhe të shtypit, poshtë e kemi të shënuar me shkronjën f të vogël të shtypit. Ju do të thoni mësuese, edhe ti gabove? Jo, mësuese do t'i shpjegoj diçka. Fjala festa nuk është një fjalë e veçantë. Ajo shkruhet gjithmonë me shkronjë të vogël, por kur ndodhet në fillim të fjalis, do të shkruhet me shkronjë të madhe. Prandaj dhe këtu e kemi me shkronjë të madhe. Gjithashtu, në këtë rast, ajo ka dhe një vlerë tjetër, përveç se fjala e pare fjalis dhe do shkruhet me shkronjë të madhe, ajo ndodhet në grupin e fjalve festa e flamurit, që është një ngjarje e veçantë. Ditët që janë ngjarje të veçanta, shkruhen gjithmonë me shkronjë të madhe. Ndalemi tek flamuri dhe e shohim me kujdes ndryshimin midis fjalës flamurit në fjali dhe ndarjes në rrokje flamuri poshtë. Çfarë ndryshimi vini re? Besoj e zbuluat. Ndryshimi i parë. Në fjali është shënuar me shkronjën f të madhe të shtypit, poshtë në ndarjen e rrokje, në rrokje e kemi me f të vogël të shtypit. Pse pikërisht është bërë kjo gjë? E diskutojmë përsëri së bashku me mësuesen. Fjala flamuri nuk është një fjalë që tregon diçka të veçantë. Fjalët që nuk tregojnë diçka të veçantë, por janë të shumta në përdorimin e tyre, shkruhen me shkronjë të vogël. Në rastin tonë në fjali e kemi të shënuar me shkronjë të madhe, sepse në grupin e fjalëve festa e flamurit tregohet një ngjarje e veçantë. Ditët e shënuara, festat e shënuara gjithmonë shkruhen me shkronjë të madhe. Në fund këtu kemi shkronjën t, ndërsa këtu mësuesja nuk e ka shënuar shkronjën t, pikërisht për të theksuar se fjala flamuri shkruhet me shkronjë të vogël. Në rastin ton festa e flamurit shkruhet me shkronjë të madhe. Ky ishte ndryshimi. Ju falenderoj fëmijë dhe besoj e ngulitët në mendjen tuaj. Si do ta shkruani në herë të tjera fjalën festa dhe flamuri kur ajo nuk tregon ngjarjen e rëndësishme, gjithmonë do ta shkruaj me të vogël, vetëm kur e kemi në fillim të fjalës do ta përdorim shkronjën e madhe. Faleminderit nxënës. Vazhdojmë te. Ju tërheqin ngjyrat dhe pamja e bukur? Besoj se po. Sa po e shikojmë me kujdes, ne këtu vëmë re që kemi një ftesë. Ftesa përdoret për ngjarje të rëndësishme, për aktivitete të ndryshme që organizojmë ne, për festa të ndryshme të organizuara,
dhe duke ju kërkuar këtë ftesë për t'ju drejtuar personave që duam të jenë pjesëmarrës në këtë veprimtari. Ftesa shkruhet gjithmonë në kopertinën e saj, ndërsa brenda ka përmbajtjen mënyrën se si shkruhet, të cilën ju do ta mësoni më vonë, kur të rriteni më shumë. Ftesa besoj keni marrë të gjithë. Edhe unë kam marrë ftesa. Poshtë ne kemi një fjali të cilën du t'ua lexoj mësuesja. Unë kam ftesë për festë. Çfarë fjali është kjo? Kjo është një fjali që tregon. Dhe në fund të saj kemi pik. Do të doja që në këtë fjali të më veçoni vetëm fjalët që kanë në trupin e tyre shkronjën f. I zbuluat? Po, ju vinë në ndim edhe ngjyrat që ka përdorur mësuesja. Fjala e parë është ftesë. Fjala e dytë është festë. Fjalën ftesë e ndajmë së bashku në rrokje. Sa zanore ka? Kjo fjalë ka dy zanore. E, ë. Atëherë, fjala ftesë ka dy rrokje. Rrokja e parë fte, rrokja e dytë s. Ku ndodhet shkronja f? Shkronja f ndodhet në rrokjen e parë në fillim të fjalës. Ndalemi tek fjala festë. Sa zanore ka në trup? Fjala festë ka dy zanore. E, ë. Atëherë, fjala festë është fjalë dy rrokshe. E ndajmë fjalën në rrokje atje ku ka mbaruar zanorja. Fe, st. Ndarja e parë që i kemi bërë kësaj fjale. Vëre me kujdes. Në fjalën festë, midis rrokjes së parë dhe rrokjes së dytë ndodhet bashktingëllorja s. Kemi thënë dhe e përsërisim prap. Kur midis dy rrokjeve ndodhet një bashkëtingëllore, bashkëtingëllorja mund të shkojë dhe me rrokjen e dytë, por mund të shkojë dhe me rrokjen e parë. Dhe ndarja është e saktë. Atëherë, në rastin e parë, bashkëtingëllorja s ka shkuar me rrokjen e dytë. Dhe ndarja është fe st. Ndarje e saktë. Në rastin e dytë, bashkëtingëllorja s është shoqëruar me rrokjen e parë. Fes t. Edhe kjo ndarje është e saktë. Nëse ju fëmijë në ndarjet tuaja kur ja u kërkon mësuesja në klasë të ndani fjalën dhe bashkëtingëllorin e shoqëroni ose me të parën ose me të dytën, asnjëherë nuk është e gabuar. Të dyja ndarjet janë të sakta. Faleminderit nxënës. Arritëm në fund të orës së mësimit. Studiuam tingullin dhe shkronjën f të madhe të shtypit, f të vogël të shtypit. Fjalori juaj sot u pasurua edhe më shumë. Dhe tufës së madhe të shkronjave i ushtua edhe një shkronjë e re. Punë të mbarë fëmijë dhe suksese. Faleminderit.